kryetari i Sebis, Tomislav Nikolic, ka zbuluar një dialog si pas ti që pas ka pasur të martën e shkuar gjatë takimit në Bruxelles me Hashim Thaçin. Nikolic ka theksuar se mbështetja kryesore e presidentit Kosovar ka qenë si që ka saktësuar ai, ja, e she, këtu është bashkimi Europian, kur nuk do të mund të hyni në të nëse nuk e njeni pavarësin e Kosovës. Kryetari serb ka akuzuar shqiptarët e Kosovës për mashtrimin që ja kanë bërë Beogradit lidhur me formimin e asociacionit të komunave serbe dhe për murin që sipas tij ka qenë në marrëveshje. Një aksion i gjerë policor është ndërmarrë në rajonin e Mitrovicës. Policia Kosovës sot në orët e hershme të mëngjesit në Mitrovicë ka ndërmarrë një aksion policor në komunën e Vushtrisë. Jo zyrtarisht mësohet se aksioni ndërlidhet me armë dhe është zhvilluar në qytetin e Vushtrisë dhe në disa fshatra të kësaj komune. Sipas burimeve, 3 persone janë arrestuar, ndërsa janë konfiskuar disa armë të ndryshme, automatike dhe qindra fishekë. Kuvendi në Shqipëri në seancën e radhës të së ejtës ka rendite ratifikimin e 2 marrëveshjeve me palë gjermane për bashkëpunim financiar për projektin linja e transmisionit 400 kW Shqipëri-Maqedoni. Krahas tyre në rendite është akti normativ për disa ndryshime për buxhetin e vitit 2016 për sigurinë kibernetike dhe ratifikimin i protokollit për ndryshimin e marrëveshjes së tregtisë së lirë ndërmjet Shqipërisë dhe shteteve të EFTA-s. Presidenti i Shteteve të Bashkuara Donald Trump tha se synon të ngrejë zonat e sigurta për refugjatët në Siri si pjesë e planit të tij për të kufizuar migrimin në SBA. Trump i ka bërë koment në një intervistë me televizionin ABC, a i tha se ka vendosur për planin pasi ka bërë luftën e bashkimit Europian me krizë të madhe refugjatësh që kryesisht ka ndarë nga lufta civile në Siri. Mendoj se Europa ka bërë gabim të madh duke lejuar miliona njerëz të hyjnë në Gjermani dhe vendet e tjera, tha Trump. Përfaqësuesja U21 e Kosovës ka debutuar në shortin kualifikues për Europianin Italinë 2019. Djelmoshat e trajnerit Rafet Prekazi ndodhen në grupin e 5 bashkë me Superfuqinë Gjermaninë. Krahas tyre, këtë grup e përbën edhe Izraeli, Norvegjia, Republika e Irlandës dhe Azerbejxhani. Shqipëria ndodhet në grupin e 2 me Spanjën, Slovakin, Islandën, Estoninë, Irlandën e Veriut. Cikli i këtyre kualifikimeve fillon me 20 mars të këtij viti dhe përfundon me 16 tetor të vitit 2018, ndërkohë play-offi i luhet me 12 deri me 20 tetor të vitit 2018, derisa finalet e këtij kampionati luhen në verën e vitit 2019 në Itali. Për informacione më të hollësishme, klikoni gazetën online parotlla.net. Mirupafshim.